Përshëndetje, mirë se vini në kanalin Deputeti X. Sot do të flasëm për këta patriotat e gjykatës speciale, që për çdo ditë dalin për televizion e flasin, sa propagandën e sa patrioti dele, thëtë unë jam patriot, unë jam kështu, unë jam ashtu, po shqyqër zotit që ka nis tash, është ka funi edhe po dalin do sene, që shumë njeri nuk i ka prit, po këtu një ditë kanë me dalë. Ngone Milaim Zekën edhe shka thët. Asë një informot me shkrim, po që asoj se ka thonë të zoku ti për Të zoku? Asë një, absolut rënë është. Jo, Ti e ka rënë. Unë, dhe gjo, Ti e ka rënë. falë, unë po të Ti e ka rënë se mikrofonata jote komplet është 100%. Kur një... Telefonata tua komplet janë. Komplet. Komplet janë. Telefonata... Komplet janë telefonata. Me kam. Milaim, komplet burimet tua. Që te ke vone? Komplet. A moja man... Shishe. A i shumë... A ki po ka nis me citu. Ka nis? Jo ka citu e ndo. Që po dhe shkoj me pështu mu që kere. Shkoj me bukuria, komi bukar, komi diskreditu. Shë, halo se ka bukuria. Ishallah, unë në kom që është. Shbi që kanë qenë në atje. Falë, niko, vetë diçka. Ishallah këta njerëz nuk dënohen. Sepse do t'jetë edhe një keqe. Të gjitha ata që pëmullojnë. Kur e arshëton tash gjykatë si dënimin, mese, që së presoj e dhurë që ti që s'kanë mu dënu, ka me thonë në basë të këti, dhe ka me ndonë emnat e atyre që edhe po në afrujë nuk thëmë si shmiritarë. Keni mi po? Nasimi pas ka thonë djetë këto, e këmë thonë edhe ma heret, që këta janë njerëz që shumë heret ja ka nisë me që duse në gjykatën speciale. Ka shumë që si gazetar që sot mundohen me la, me në me thonë, kak me shur, e mo shit patriot, që deri dje kanë qu, e kanë bashkëpunu, e kanë bon propagandë, sa kanë mujtë kundër OQK-s. Kanë bon propagandë jo veç, sa ta se kanë dasht Hashim Thaqin edhe e kanë bon propagandën krejt kundër OQK-s. Jo veç kundër Thaqit, se sukur të këshin bon veç kundër një njerit nashtë. Po qëtat njejtit njerëz, si Milaim Zeka, Berati, Batoni, ai tjetri, ai farshpioni tjetër, që e kesh një djallë në Beograd të Arriçkina, ve Bekajtazit, edhe tash krejt që ta patriota, dolin e shiten patriota. Ta mërmenja që këta janë patriotat më të mëdhaj që kanë mujtë me egzistu. Edhe sot ka orë puni, edhe janë ka frigohen për veti, këta nuk janë të frigu, as nuk kanë dhem shmeri për tha që na dënohet as dënohet. Se këta kanë qu për qatë punë me dënu. Po problemi po thëtë, Nasimi po thëtë që tash, në fund, kur ti qetë, në që se Thaqi edhe ata tjerë dënohen, a i do të me dënohen me kalzu pëse për dënon. Po në që se kalzen pëse për dënon, atëherë këta janë dëshmitarët kryesor gjykatës. Në përmes dëshmive të këtyne, ata kanë mu dënu. Edhe këta kanë me dalë shumë keq, edhe janë të dalë shumë keq, krejt që ta analistat e që ta gazetarë, edhe besa, edhe do që po thëtë kë Nasimi, edhe do dvetë kështu që ka posë për shpirti, edhe ata kanë me dalë. Po, tash ta këqyrëm, qka kanë me thonë edhe qka kanë me vepru. Po, unë një ditë sigurt që për luftën, për qatë periudhë të luftës, ata nuk mund me denu. Në që se i denojnë për mas luftës, e ja futin emën të luftës, ajo është dishka tjetër se ata mund me bo gjashka, se vetë Hashimi javë ka dhonë për dëkyja e ka dhonë mandatin që ata me bon shka dojnë. Edhe më kujtohet kër kanë pruat ligjin për gjykatën speciale, këta asni nen nuk kanë dalë me kundërshtu. Qyshja ka prun blanko, qashtu e kanë nënshkru, qashtu e kanë votu,
qashtu e kanë aprovu krejt shka kanë lyp ata këta veç da i theshin. Veç da. Edhe jo nuk I theshin, veç da I theshin. E sot dolin në ankuën të Albin Kurti, e po thonë Nasimi, po thëtë edhe vetëvendosja e Albini ka faj se ka votu. Se nuk ka nejt atu s'ka votu kundra, po s'ka nejt as atje. E thëtë ja kanë bo korumin, e jo s'ja kanë bo korumin. 82 deputete kanë votu gjykatën speciale. As nuk ka pas nevoj për korum, as për morum, as për të rum. Ata 82% në më thonë janë konë mjaftushëm për me votu gjykatën speciale. Po tash, po thamë edhe shpresoj e besoj që në përkeq të sene kanë me dollë shumë sene tjera të mira që më po për me kush është shpiune dhe kush ka që duse atje në Hagë. Se këta janë mësu të i akuzu një 200 vete, 300 vete, ja 400 vete, jo, ajë nuk qënë pesha eroni që ka shku, ja ka vjetë dikush një bicikl, e ka shku atje ka që. Ajë nuk është një, ajë bësh heq kur gjonë nuk është puna atina. Ato nuk e merë për asësh atë njeri, bësh heq. Ajo këtë kote, ajo ka marrë letra dikun Gjermania në Amerika, shka be di unë, ose ka marrë pare që se shpiuna ka së dush, që kanë shku e kanë bon këtë sene, pa i pesh nuk qënë. Për mu pesh qënë që ato dokumentat, që ato blokat që i pash sët, në gjykatën e Hagës, blokat që ka kanë shkru komandantat me zveti. Edhe që ata bloka, edhe që ato takimet e tyne që janë konë të mshelta për publikun në atë ku, edhe për ushtare, për gjithë konën, për popullatën civile, qysh mujtën me dalë që ato letra, dvogla, me dalë sëtë para gjykatës, edhe gjykatës prokurori me qitë ato, e me thonë këshër shka ka shkru, thashe shka ka shkru, Selimi shka ka shkru ajshë. Më thonë që dikush i madh javë ka qu që ato. Ose i kanë marrë këta me veti kanë shku atje, ose dikush javë ka qu që ato bloka, që ato shënimet që kanë marrë në përmledhet ngushta, për shembull 4-5 vetë. Mrena që atyne njerëzve që ato dikush i ka qu që ato letra, se s'ka mujta a i mi gjetë. Nuk po moj me ditë në qysh mundët një prokuror me gjithë që ato letra me thonë që jeni konë filandita. Atër, të shkon teknologjia që kërësodit, thamë hajtë se i kanë përgjue, i kanë ingjezue, i kanë bon shumë sene. Mo, sot nuk jam rato, s'mun me konë. Unë nuk e di, po shpresoj, inshallah dalin pa fashëm, se po gjykohet liria e Kosovës. Nuk është në pyetje as Hashimi, as Kadria, asaj tjetri. Inshallah, edhe besoj që dalin pa fashëm. Për qatë punë, në që se denohen, atër mës vetë për shtetin e Kosovës, e mës vetë për vetë Hashim Thaçin që ka aprovu e ka votu qatë gjykatë. Që e ka dhonë drejten me ban që ka donë aje sot. Se dikush edhe asaj e ka dhonë drejten. Po, shpresoj që të kryet sa ma mirë për krejt, e për gjithë shka. Amo edhe inshallah dalin do shpiuna si Tali Ekspresit, si patriota që po dalin për çdo ditë në televizor e përshiten patriota. Inshallah dhe ata besoj që dalin e i shofëm për me kush janë ata patriota. Po ju falenderoj edhe një herë shumë, kaloni mirë deri në videon e ardhshme.